Fillim ish shpeshojmë që shqeqimet që ende ekzistojnë dhe pandemis, pra do të i kalohen, ajo që vërtet është kryesore tash është një plan i fuqishëm emergjent për rikthimin e ekonomisë vendit, pra ne duhet të fokusohemi në periudhën pas pandemis. Sot jemi po ashtu me qëllim që të kujtojmë pra 20 vjetë rrugë themelimin e aliancës, bashkë me kryetarin takum vetëm disa kolegë për shkak të rrethanave që janë. Po ashtu do të falenderojmë shprehim, falenderim për personelin mjekësor, edhe me këtë rast ndjeni edhe prej këtu me i falenderu gjithë që janë angazhuë, pra me rujtje jetrat, me i ndihmue jetës që me funksionu. Ajo që është më rëndësi është ne jemi ekonomi e vogël, pra ekonomia e Kosovës është një ekonomi e vogël, jemi një rajon që ka vashmërit madhe ekonomike të ndërshjel, duhet edhe ne të nëzitojmë me masat ekonomike në mënyrë që të rikthejmë ekonominë, pa të jamunsojmë sektorve ekonomike fillimin e punës, nëse i marim shtetet qita, zonë, Serbia ka hapë ekonominë e vetë dy javë për para, e kjo në avonon ne. Pra, me këte ata mujnë me qenë paranesh, edhe ekonomi tjera të rajonit, Kosova zguzon me u vënu tepër, pa duhet me pas strategji, jo veç në përputje me specifika tona ekonomike, po dhe të rajonit, pa nuk u gjoj me mbet të funit, sepse tjetë do të jenë paranesh pastaj me veprimtarit e tyre ekonomike, me mundësit ekonomike, edhe besoj që kjo është tepër me nëci, po flasë për nivelin nacional. Ne këtu në Ferizajmë një dege qëndrushme, konsolidume, me një numër të matë antarëve, simpatizantëve, besa me shumë votë, edhe në obligon për ndihim përgjësi që t'jemi bashkë, me i marë përgjësi të në vazhdimësi bashkë. Jo, s'ka të bëj me këte, në fakt partit janë gjithjetën, fushatë, se gjithjetën punojnë, po s'ka të bëj me këte, unë kam qenë gjiran në përvjetarë, aty ku është përvjetori, e ndihë edhe obligim me shku me nda pak kohë me kolegë, marja përgjësive tanje është më rëndësi për vendin, për faktin se qeveria shkarkuar nga parlamenti e ka të pamujshme me ndërmarë gjitha veprimet që nevojiten për i me kembjen ekonomike, një qeverin detyrë, sepse ka mandat kufizum, është nevojshme një qeverin me mandat plot që të fillon rrim e kembje ekonomike me njerë. Jemë bashkë me liderin e aleancës dhe themeluesin e aleancës këtu sot për të festu ose për të rikujtu për vjetorin e themelimit të aleancës në Ferizaj, fatkesish në një gjendje jo normale, në një gjendje pandemije që nuk kemi mund të kryojmë një atmosferë festive që do të duhej të ishte festive, sepse është një përvjetori e zakonisht i rëndësishëm i degës e aleancës në Ferizaj. Jemë bashkë pra me kryetarin e aleancës, i cili po vizitan gjitha komunat e Kosovës dhe një të ngot degët e aleancës në përvjetorit e themelimit të tyre. Është një rukëtim 20 vjeqari aleancës cila ka marrë pjesë thuja se në gjitha proceset e rëndësishme të shtetë formimit të Republikës Kosovës, fillimisht me angazhimin e vetë lideri e aleancës në ushtrinë shlimtarët Kosovës, për lirinë e vendit e pastaj edhe për ndërtimin dhe venin e funksionit në të vetë vetës në interes të shtetit, duke themelu edhe partin dhe me parti duke kontribu në shtetë ndërtim, shtetë formim rrëdhë parë pastaj edhe në shtetë ndërtim dhe tani aleanca për armëndërinë e Kosovës është një subjekt jashtë zakonisht i rëndësishëm në skemën politike kosovare, subjekti cili ka qenë vendimarrës në shumë çështje, ka mbështet gjitha proceset pozitive dhe të njëjtën kohë ka kontribuar në pengimin e proceseve negative që kanë qenë tentativ për të ndikuar negativisht në Republikën e Kosovës dhe këtë kjo është sukses i kryetarit të aleancës për armërinë e Kosovës, zotit Aradinaj, po edhe i aleancës në përgjithësi. Pra ne sot këtu në Ferizaj kemi vetëm një përkujtim të përvjetorit, për ndryshe nuk kemi do një atmosferë festive, do të vizitojmë bashkë me kryetarin njërin nga themeluesit e aleancës për armërinë e Kosovës në Ferizaj, një të nkur një vizit do të bëjmë edhe në qendrën e miksisë familjare për të falenderuar të gjithë
personelin shëndetësor, personelin mjekësor dhe infermierët për kontributin e tyre për luftën ndaj pandemisë COVID-19, të cilët i falenderojmë për angazhimin dhe punën që kanë bënë. Pastaj do të bëjmë një vizitë tek një fermer i cili është jashtëzakonisht një fermer i fuqishëm në komunën e Ferizajt për prodhimin e produkteve vendore dhe me kaq do ta përfundojmë si vizitë bashkëmbretërore në Ferizaj me shpresë që vitin tjetër të jemi në një gjendje më normale.